Tonat kanë thonë se kush din tas gjatë këtë gjë gjëz, mujnë mu konë matë menqër se sa mendojnë ata. Do gjoni me vëmendje, ka qenë një grua mbi një anije, e veshur me robat bukura mbi oqean. Nëse doni me dit emrin e saj, vetëm sa e thash me fjallë. Qysh është emri i asoj gruaje?